Sot në mbar botën u shënua dita ndërkombëtare e punës. Për këtë ditë, kosovarët do të pushojnë edhe nesër. Duke qenë se sipas ligjit të festave zyrtare, kur një fest bie në ditë fundjave, atëherë ajo bartet në ditën e punës. Këtë më shumë e shfrytëzojnë punëtorët e sektorit publik, derisa ata të sektorit privat shpeshherë nuk arrin të realizojnë të drejtat që dalin nga ligjet. E kjo ditë në Prishtinë u shënua me protest, ku punonjësit e sektorit privat kërkuan të drejta e kushte më të mira të punës. Fejmë bislimi punëtor teknik në shkollën Hoxh Kadri Prishtina të kryeqytetit gjithë një maj proteston në shenjë paknaqësie për kushtet e punës. Njësoj ishte edhe sot, ku bashkë me kolegët e ti kërkojnë nga qeveria trajtim të dinjitetshëm. Jemi të lodhen, jemi të mërzitën, gjithë e mafshti po vjen punët, qmimet kanë shku shumë naltë, rroga nuk është ka rritet fort. Diskriminimi në punë dhe kushtet e vështira bën që bashkimi sindikatave të pavarura të Kosovës të dielën të dalin në protestë paqësore pikrisht në ditën ndërkombëtare të punës. Sindikata luftoi në qeveri dhe në kryeministri, por realisht dhe fatkeqësisht ajo qeveri e cila na premtoi që do të sjellë mrekulli deri më tani fatkeqësisht e themi që realizimet e premtimeve dhe obligimeve pothuajse nuk bëri asgjë. Ne mendojmë se dakmia që vetëm pronarët duhet të kenë jetë e luksit dhe punëtorët të mos kenë të drejtën më elementare të jetës na citin e rangun më të ulët të botëror. Përmes protestës ata kërkuan sigurime shëndetësore, themelimin e gjykatës së punës, fondin social si dhe marrëveshjen kolektive. Në ditën e punës, protest në Prishtinë mbajtën edhe grupi i bllokut antikapitalist i kolektivit për mendim dhe veprim, feministët, aktivistët e bashkuar për drejtësi, për të vetëdijsuar të tjerët për gjendjen e klasës punëtore dhe sistemin e dhënshëm. Mundohen se cilin impuls për rezistencë organizim e mbyt me orë të pafund me pune, lëmosha të maskuara si rroga, diskriminim, përbuzje e premtimet rame. Në ditën ndërkombëtare të punës, çdo vit organizohen protesta të ndryshme në Kosovë dhe botë për të kërkuar të drejta dinjitoze për punëtorët.